një mbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare TV. Ky është një emision i cili i kushtohet politikës, i kushtohet aktualitetit, i kushtohet shqiptarëve kudo që janë dhe flasin Shqip, kudo ka Shqipëri. Të njohur apo të panjohur, njerëz me ndikim ose njerëz pa ndikim, por e vërteta është që të gjithë kemi ndikim në mënyrën si jetojmë, në qoftë edhe në familjen tonë. Një intervistë e cila ka bërë shumë përshtypje në janar, e cila ka nxitur diskutime, e cila është parë shumë, është komentuar jashtëzakonisht, ka qenë intervista me zotin Barry Dylreso, një njeri i cili nuk njihej në publikisht, në publik. Ndërkohë që ai dha një intervistë standard në tre pjesë, intervista u fol gjatë, u përfol shumë dhe ka dhënë shumë kënaqësi. Jo vetëm kaq, po ka bërë të tjerë njerëz që të më shkruajnë dhe të më thonë, edhe unë dua të tregoj historinë time. Unë e bëj gjithmonë me kënaqësi dhe ju ftoj gjithmonë. Gjithkush ka një histori për treguar, jam këtu për ta dëgjuar. Jam e sigurt që çdo histori vlen. Është zoti Astrit Latif Selmanaj, i cili më shkruaj ti. Bashkë kemi takuar ta vita më parë, kur ka ardhur në punën time. Unë kam një histori për të treguar dhe dua ti ta tregoj në Shqip. Mirë se erdhët. Mirë se jeta. Nuk kaloj shumë kohë nga koha kur dërguat mesazhin dhe koha që ju përgjigja. Jo, jo, shumë shpejt. Shumë shpejt. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Unë nuk kam folur paraprakisht me ju për çfarë do më tregoni, por e marr për të mirë qenë. Duke qenë se një herë kam dhënë dorën, kam folur, ka kaluar shumë kohë. Shumë kohë ka, po. Shumë kohë. Ka vite. Unë vija për hekurin e bibliotekës sime. Juve bënit po, keni qenë një simpatizante e punimeve dekorative dhe një kliente e rregullt e jona, si shumë figurat tjerat që unë gjithmonë kam qenë i kënaqur kur më vinin personalitete siç kanë qenë. Për shumë mbaj mend përveç te dhe Bujarin, Bujarin e që ka luajtur ke filmi, tash po s'm kujtohet mbi emri, ai aktori. Shumë personet e tjera, mbaj mend një drejtor i peshkimit që ka qenë një Alban Susi, një figurë brillante, një punëtor i madh i shtetit. Pinim porosisnin, tek një film që tani nuk është më. Kjo është një film që është mbyllur me fort nga shteti, nga pushteti më mirë ta themi. Si zakonisht që rëndom, në Shqipëri ka ndodhur këta gjëra, ishte firma Pekomeri, e cila unë aty isha drejtor, një ditë na vjen një grup për tre vetësh, edhe na thonë pse kalon këtë teli këtu dhe juve e vidhni korendin. Nuk është e vërtetë, i thashë. Dhe çfarë bëra, mora spatën e ndihmës shpejt dhe e preva telin. Edhe shiko, reparti punoni, thash, pra ne nuk vjedhim korend. Mi po, Petriti, pronari, që ishte Petrit me tohu, asokoj një njeri shumë punëtor, shumë i zoti, shumë i dhëmbas punës dhe artit, edhe kam një respekt madh për të. Unë e vrikos, si që ne vrikos i njerëzit e punës, njerëzit e ndershëm. Unë e vrikos dhe edhe u zume ta, u ka cafyt. Unë ndërhyra në mes, i thash, nuk është nevojë, ne mund të zgjidhim me fjalë. Mund të zgjidhim, s'ka nevojë, të bëjmë kështu sherash. Kaloj ajo ditë dhe mas tre ditësh, na vinë policia elektrike, që për mendimin tim si ishte policia elektrike, dhe na vendosin 137 milion lek gjobë. Unë e kam thënë në librin që kam botuar, që me pak ironi, dhe me thënë, aqë sa paguan të Shkodra. Po si apo kjo? Si u zgjidh kjo çështje pastaj? Kjo ngeli çështje e pasgjitur deri në fund. Biles Petriti ngulte kënd. Unë i thoshe që ka një metodë tjetër, duhet ta zgjidhim, se ndryshe nuk. Cila është metoda tjetër? Edhe unë e takova personin, njëri nga ata, ulëm në kafe dhe i thash, ka një zgjidhje tjetër më kështu popullore, talent të. Jap në një lek. I thash, cop. Thaj, po, duhet të paguash një shumë për 30 milionësh. Edhe e mbyllëm. Ishte koha për zgjedhje dhe këto partitë në atë kohë kërkonin lekë nga të gjithë. Biles Petriti me një ditë që do shkonte në një takim me kryeministrin, gjithë biznesmenët e fuqishëm të Tiranës. Edhe kur erdhi i thashën ku po shko kështu, ç'a dasëm, se ishte veshur mirë kështu. Tha, jo, tha, do të takoj kryeministrin. Dëgjoj, i thashën, për mendimin tim e diet shprehen popullore, i thash, para mbretit dhe mbrapa kalit mos rri. Populli që e thot këtë kë provuar, i thash, mos shkoj, i thash. Jo të shkoj, tha. Po më shkoj më burri, tha. Lenesh, i herë tjetër shkoj. Shkoj. Dhe një javë mas i shkoj, ndodhi kjo. Erdhën në ta, na kërkuan, na vunë gjobën 137. Kaluan gati 7 muaj.
Për çka kohë bëhet fjalë? Burit... Çka qeveria? Kush ishte kryeministri në atë kohë? Kryeministri ka qenë Berisha. Berisha. Edhe vet Petriti ishte i flakt për PD-n. A ishte i flakt i PD-s? I flakt i PD-s, nuk i flisje dot për PD-n. Po të thoshje për shembull një pakënaqësi të vogël të shprehe, kështu e ka bërë gabim. Kaq thoshje, jo të thoshje një gjë të madhe. Edhe çfarë ndodhi? Çfarë u bë me të? Çfarë u bë me biznesin e tij më pas? I thoshja Petritit që Petrit, sepse un administrova ndërmarrjen dhe njëkohësisht isha edhe financiari, ta themi, un pagoja rrogët e punëtorëve të gjithë dhe e dija mirë situatën e lekut. Edhe ai fitonte, nuk është se nuk fiton, fitonte mirë. Edhe i thash Petrit këtë e zgjidh un, ti mos u merr fare. I thash, mos u merr fare, ti vazhdo punën, merru me punët e tua, ai kërkonte punë, takonte biznesmen, bënte panaire për kështu, organizonte mbledhje biseda, bënde, ishte shumë aktiv në shoqëri. A kupton? Edhe unë i thoshe që ti merru me punë ty se e mbyll unë këtë. Pa ja treguar që unë do paguaj lek aty. Ky nuk do e ndjente, sepse nga fondet ai nuk shikon orë minutë sa lekas apo i zbritën e kështu. Nuk pranoi, tha do ma rregulloj Genc Rulli se e kam mik. Tha. I thashon, po çike vështirë duket, kaloi na 7 muaj, 8 muaj, ndërkohë kamatat vazhdonin. Edhe kishte shkuar fritësh që kishte shkuar 170 milion. Ndërkohë neve kishim 3 gjeneratorë që i kishim prishur, sepse nuk punon, na kishin prerë dritat ata dhe ne punonim me gjenerator. Po gjeneratori nuk mund të majë gjithë ato makina. Si u zgjidh? Si e mbyllën? Përfundimisht një ditë na vin neve, na vënë atë shiritin Kedera, policia elektrike. E mbyllë dhe firma falimentoj. U mbyllë 40 punëtorë, ikën në rrugë, po. Ne dolëm në rrugë, po. Dolët në rrugë pa punë? Dolëm në rrugë pa punë të gjithë, përfshi dhe unë. Në vitin? Te 2000 ka qenë, 2002 ishim, nuk e baj më në mirë vitin, më thëmë drejtëm, e këshu, a 2004, nuk të i gjithë tjilë. Në atë kohë s'ka qenë Berisha, ka qenë... Nuk e di, jo. Nano. Atëre, fitat për një vit tjetër. E për një vit tjetër, që ka qenë Berisha, që e mbaj më në mirë. Ashtu. Përfundimisht ndodhi kështu. Unë fillova të hiqja punëtorë dhe nuk ishte gjë më e keqe, domethënë për një drejtues, për një familjar, të heqësh tjetër nga puna. I largova të gjithë nga puna. Fillova, largova, pas edhe filloi të na binte edhe shumë prodhimi ndërkohë. A kupton? Edhe kishin shqetësim të papa, ndjej një dhimbje në zëmë, unë vetë. Petriti ka hapi përsëri apo e ka mbyllur përfundimisht? Jo. Petriti skaloi një vit, Petriti i vdiq. Vdiq Petriti, se keni marrë shumë? Po, vdiq. I ra atak në zëmër. E të mërshme. Nga kjo punë, nga kjo, Petriti, vdiq. A nuk di që atë temë, në thonë. Edhe unë vetë, bëra operacion Turqi për zëmër. Me i herë, mas kësaj. Nuk e përbalua atë? Nuk e përbalua në dopë. Nuk shumë. Unë një super në nërmarë. Unë atëhere isha rrëth 56 vjetë. Kështë drejton të keshin në atë ka? Po e gjilë? Nuk më kujto se kush e drejton. Po askush si dha zgjidhje. Asgjë, vetëm u mbyll dhe falimentoj. E gjitha nisi me nga kjo. Vetëm nga ajo, pse kalon e Itali atje? Kështu nisi. Kam qenë vetë prezent aty, edhe kështu. Dhe kjo bëri që të shuhet një ndërmarrje, të vdesë njëri, ai ishte artist. U shuhet ndërmarrje që punonte, një nga ndërmarrjet më prodhimtare, një sukses i paparë. Me ndeshmëri të papar, sepse ne paguajmë, isha unë që paguaj aty me taksa të gjitha, unë e dija. Më vinte fatura, për shembull, sot do paguajmë këtë, sot do paguajmë këtë. Petriti smerte vesh asgjë, çdo gjë e lëvizja unë. A kupton? Edhe gruaja vet. Ai kishte një grua, zonjë grua tiranase, gjithmonë mas një buri suksesshëm, është gjithmonë një grua e mirë, e zonja. Ajo ishte me të vërtetë zonjë grua. Edhe biles nga njerë më bënte vretja, asit se këj punëtori ka kaqërogë. Sepse unë për shumë më dhimë që shqin punëtori që punonin një ashtë orarit. Punonin me orë të tëra një ashtë orarit. Unë u vija orë tepër, u vija dhe lek pak tepër, sepse ju takon dhe. A kupton? Duke me nduar që Petriti fitimin e ti e ka pa prekur. A kupton? Po mereshim vesh, ajo ishte zonjë grua dhe i blerson dhe ajo punëtorët. Kushe disat mungon ajo ka? Shumë. Për mua është një prekje e madhe, dhe më thënë, goditit njeri unë këtë farfeje, dhe më thënë. A që më tepër që a ishte një demokrat i papar. Pse me ndonjë që ishte goditit e politike, apo thjesht ishte... Po, këtë ju, në kjo është thjesht goditit e politike, jo sa shumë. Dhe më thënë, këto partit, kur janë për para zgjedhjeve, janë e gërsira. Duan para, edhe do e marin me çdo mjet ato parat.
neve pagun çmimin, atë ndeshmërin. Duke qenë të ndeshëm mos ta japim këtë lek të pisët, se është lek u pisët, nuk duam të bëjmë pjesë e kësaj loje. E psuam me veten ton, ngelëm pa punë. Unë isha 56 vjeç atëherë dhe imagjino të ngelesh në moshën 56 vjeç pa punë. Si a bëre pastaj? Nuk të merr më. Po ai ngeli pa jetë, ama. Njëri, ai ngeli aty i morën jetën. Ja morën. Aty i morën jetën. Edhe kështu pastaj u shpërndan punëtorët duke qarë që të gjithë ke parasysh qarë, qarë. Në mësë ku ka rënë mortaja. Ama sa e çuditshme, ja, unë jam gazetare, atëherë kam qenë, kam ardhur, nuk e mbaj mend, më ka sill, më duket se Ardit Xhebrea, kam përshtypjen. Tek ju, dhe mbarova punë, mora ekurat për bibliotekën time, që ishin vepër arti, shumë të bukura, pa. Dhe nuk mora vesh më për fatin tuaj, nuk di asnjë gjë. Kjo është shumë e çuditshme, se si shuhet një njerëz, shuhet një biznes, dhe gjithçka kalon në heshtje. Po. Në qoftë se s'do kishte qenë kë komunikime mes nesh, unë nuk do e merja vesh. Të pa, fakt. Po. Kështu që faleminderit që erdhët. Pikrisht. Pikrisht kështu ka ndodhur. Edhe po thuj se gjithë jeta ime në këtë shtet, të cilin më thon drejtën e kam adhuruar prej kohësh, që i vogël. A kupton? Po gjithmonë kam ndier atë paftosinë e shtetit, atë mungesën e madhe të shtetit. Atë mos dëshirë të shtetit për të na mbrojtur neve. Edhe kam bërë gjithmonë një pyetje, përse jemi të varfër në shqiptarët? Unë nga studimet e mia, kam në rej që ne jemi shtetë shumë i pasur. Shumë i pasur. Me shumë vëndet e Evropës, ne jemi vënd shumë i pasur. Por jemi të varfër. Nga takimet me të huajt, gjithmonë ma thoshin. Gjithmonë. Më ka rastisur kur kam shoqëruar pronarin e Barcelonës. S'po më kujtohet mbi emrin tash. Juve jeni me origjinë nga? Unë jam nga Sevasteri i Vlorës. Nga Vlorë. Me origjinë. Po lind. Në fakt Vlonjatët mua përfshir kanë një dëshirë të madhe për të menduar për të përgjithshme, për shtetin, për po. Si funksionojnë gjërat. Domthonë mendojnë shumë globalisht, mendojnë që kanë përgjegjësi. Po. Është një gjë si e përbashkët e Vlonjatëve. Ndonjëri po, vënë lojë dhe thon, un kam lindur në Tiranë normalisht. Ju, qëfar keni qënë? Qëfar punë keni bërë? Unë shkova në shkollë, më quen në shkollë në ministrisë, kur do merja, në me thëmë, të drejtën për e studimit, prisja me madhë, me dëshirë të madhë, të filloj elektronik, inxinjerë, në këto kësha qef. A kupton? Më përqende shumë shkenca. Edhe këto kësha qef, edhe i besoja shumë shkencës, jo këtyre teorive sociale, këtyre kësire i besoja. E thoshe i shala. Do ti që mua më nëzorë në shkollën në shkollën e ministrisë dega sigurim. U habita që është kjo dega sigurim. Pra të moshë, ki parasysh. Po pse ishte dega jo? Ishte deg. Në ti shkollën e sigurim? Në shkollën e ministrisë, po. Atje studioshin tre deg. Policia, që bëshin policë, oficer sigurimi, oficer kufiri, që mereshin me kufirin, edhe oficer sigurimi. Oficer sigurimi, kufiri dhe policia. Kush qesi grad më e lartë? Më e larta, më e mira, më e preferuara, domethënë, ishte kjo dega sigurim. Kjo. Si ka mundësi pra, ja, në kohën tuaj ishte më e preferuara. Në 90-ën urrëtitje e madhe. Urrëtitje e madhe. Dhe unë vet, unë kur shkova në shkollë nga habia një çështë shkollë që më doli. Mama e gëzonte shumë se do bëhet djalë oficer, i dukesh një gjë e madhe, me që babai kishte qenë dikur oficer. Babaj kështë qenë oficer sigurimi? Oficer sigurimi kështë qenë, nga partizan, oficer sigurimi, pa shkollë. Pa shkollë, nërsa juve ju quan, e po shikoj pak biografia, ma do mëndja. Po pra, u shikon e shuin, a shikonin tre breza, si shtoshin. A kupton? Edhe përfundimisht, unë shkollën, shkollën dhe kureshtje e madhe, zbëra, për 4 muaj i ledzova gjitha librat që kishe shkolla. Dhe vurare, kjo së shkollë për mu, më thash, që është kjo shkollë, më? Po është turë, po si jo të nërhysh një jetën e tjetërit? Si të merësh me jetën tjetërit? Ata u mernin, atje dhe mësojë si të gjërmoj e tjetërin, si të ashtypje tjetërin, si të avrisje tjetërin, si të eliminoj gjysmën e popullësisë, sepse ishe ndarë në dy klasa. Ajo. Edhe të them drejtën, kam gjenë një shesin. Po nuk kishe frik të amendoj këti që qa viti bëjë fjallë? Jo, në 72-shin. Po si shte frik të ato të mendoj? Parës mendoj, se thosha, unë jam birë komunisti, unë jam... E kështë e imbrojtur, e kështë kratë imbrojtur. Unë jam biografi e mirë, pas të këtu janë gjithë posi puna ime. Edhe flisja, ajo që më ka dërmuar gjithë kohën, ka qenë pyetja. Unë kam qenë pyetanaki çuditshëm. Ndash shkollë të mesme, ndash shkollë në lartë. Dhe, për shembull, në shkollën e mesme mbaj mend që
kur na tha profesori që do shkruajmë imperializmi amerikan bën kështu e kështu anë këna bën. Dhe shkruani do bënim një si pun hartimi. Edhe unë shkruaj të shkurt, shkurt fare. Profesor, po sigurisht miq ti bëj miq. A nuk është më mirë po i bëm miq neve s'ka më na sulmuar. I thash unë. S'kaloi 2 ditë, hyri profesori në klasë, provimin tim e kishte në dorë me holli turive. Dan, unë e pash letrën ajo rrotullua kështu, po pash dhe 3 vjet kuqe. Ne i thash, profesor, mirë treshin se e pashim, kështu e vën tresh. Mirë treshin, po vjet e kuqe, 3 vjet e kuqe që janë ahuti e bot tjetër, më thamë. S'kaloi 10 ditë, më erdhi fleta për ushtar. Ato hoqën nga shkolla. Më hoqën nga shkolla, isha në matur. Më hoqën nga shkolla më çuan në ushtar. A kjo nuk bëhet fjalë për shkollën e lartë, se kam idenë. Jo, këtu jam në shkollë mesme, në këtë moment. A këtu jemi akoma shkollë. Edhe çfarë jam në shkollë mesme. Okej, më ndihni mendja kjo shkolla. Kjo hapi që unë pyesja shumë. E profesorët bezdisëshin shumë. Kështu që kurioziteti të ka ndëshkuar. Më ka ndëshkuar. Edhe kur shkova në shkollën e ministrisë, të njëjtin gjë pyetje më kisha. Dhe e kam mbushur kupën kur profesorët i kam thënë një herë në sy të gjithëve, këto temat e juridikut i bënim bashkarisht të tre fakultetet. Kufiri, policia dhe net sigurimi i bënim bashkë. Pra më mbushte salla e konferencave plot. 300 student atje. Edhe profesori tha, ne sot do shpjegojmë tha interpretimi i ligjit nga gjyqtari. Mi për njeriu, o e kap ose kap. Intuita mua më kërceu damari për njerë dhe me leje profesor, ha, tha, mama se ti vetëm do të bësh pyetje, më tha mu, se ishte mësorve mu. Thash, po kam i pyetje, më, pa, gjithë sala. Po le profesor pyetje se e dinin që do ngelesh te profesori. Edhe i them, profesori thash interpretimin e ligjit nuk e bën gjyqtari. Interpretimin e ligjit duhet ta bëj kuvendi, se ndryshe pastaj kemi ligjin dhe maliqin. Ne na duhet ligji, s'na duhet maliqi. I thash. Profesori, mirë, ulëm thamë. Doli jashtë, mas çfarë kohë erdhi prap. Kur erdhi, çovëm thamë. Nga e di, ta shumë nga Sevasteri, i Vlorës. Po kam lindur në Tiranë. Ku të punën babaj? Babaj më kështë e vdekur në atë kohë. E i themu se kam babaj. Tha, mirë së dhe shojmë punën të ndëmë, tha mu. Kaluan, ditë ishim në vitin e fundit. Do merin diplomën, e morën diplomën, morën kostume, morën robët. Nëna e gëzuar, a, djali, tha. Që ka marë nëna, sa e gëzuar, sa ke i den. Kur një dite, unë ike, mbas diteve, dilja në qytet. Shkoja në shpi, kisha dhe një shoqe, shkoja ta koja ata. Kur këthej, më thonë, ti të ka marë fund shdo gjë. Se i dhe shumë, është kryu një grup antipartisë dhe kryetari e ti, shka më bojë. Të rëdhoshën ty e kryetari? Po, unë, ti e kryetari, më thamu. Unë kryetari, me leva, që janë të bëdolli gjithë. Edhe shkohen në krevat, po zëma po më rifte. Kështë frikë? Bab, ndjeva frikë. Vjen punëtor operativ, tha, Selmani ke arti, po, hajde që me mua. Kur më tha, hajde, kuptova diçka për lëviz. Më falë. Shkohen më rapa atia, tha, në zyrë të operativi, më tha, mos o dorish këtu. E kuptova që diçka po zjende. Ku shikoj në mëngjes, unë i thash që ka nuk di gjithë, ajë, së më tregoj gjithë. Ku shikoj në mëngjes, nga dritarë të këshkoj ministris, në më thënë, duket post bloku, edhe hynë në veturat, shikoj në veturat, unë ca vetura i njifja, për shumë atë ministrit, të, i njifja këto figurat e më dhaja. Erdhen plot 27 veta. Erdhen aty, në më thënë, në basi unë mbush sala, vajtë ora 8 fix, 8 mëngjesit, vjen njëri, unë i kisha duar të lidhur në pranga, mi lirën në pranga dhe më futën në sallë. Ishin plot 27 veta. 13, 13, 26, 7 me atë në krye. Kështu kanë qenë. Edhe ula unë aty, unë ngritë presoj marxizmë, unë atë e kisha bo pilaf. A i kishte frikë tjetë mësim para me, sepse unë gjithmonë e blokoja dhe kisha të drejtë. Ku ndodhte kjo në shkollë? Në shkollë, brenda në shkollë. Do të thonë unë me profesorin isha zënë disa herë. Bilesa ai manda dhe mëri me mua. Tani ata të kishin lidhur duar dhe po të bënin gjyqin? Po mbënin gjyqin. Unë vajt aty më hoqën prangat aty, edhe filloi akuzën profesorit marxizmit. Është krijuar një grup në shkollën e ministrisë. Aty ishte Fiçarsheu,
ishte ministri Fiçosheu, atëherë ishte Bato Karafili ka qenë sekretari i Komitetit Partisë të Ministrisë së Brendshme. Edhe ai ishte brenda. Në dieni ishte Kadrez Piu, sepse nëna ime shkoi u ankua më një herë për mua, masi unë i çova një letër të fshet nënës që më kanë arrestuar. Shkoi e takoi. Edhe më thon, shpalosin akuzën. Më shkrijuar grup andaj këtij edhe pyetja e parë që ishte për kë organizat punon, për kë shtet punon. Si ka mundësi që ti flet katër gjuhë tuaja? Ishte koha kur në atë kohë të gjejë njëri me dy gjuhë tuaja ishte e vështirë. Me katër edhe i them i thashëm më tregoni ju kush është agenti këtu në shkollë që ju më mësuat frëngjisht, ne bënim frëngjisht në shkollë. A kupton? Më tregoni ju kush është agenti këtu i thash. Që unë t'ju them juve se kush më bëri mua agent në gjimnazin 50 vjetore që bëhet gjermanisht edhe sot. Çfarë kam unë? Unë qesh në gjimnaz, mësova gjermanisht atje. E thash. Çfarë kam unë që shkova në Radio Zbulim ushtar dhe mësova atje italisht. Çfarë ishte Radio Zbulim? Radio Zbulimi është një shërbim sekret në atë kohë që ndjek flotat ushtrinë ushtrit e vendeve fqinje. Për shembull të Italisë, të Serbisë dhe të Greqisë. Unë isha drejtimi italian, edhe me që isha italian, mësuam kurs intensiv italishtën. Edhe a dhe ju dëgjonit në radio çfarë thuaj? Ne përgjonim. Përgjonit. Ne përgjonim radiomarset e ushtrisë italiane. U konkretisht për shembull. Çfarë thoshin ata? Ata ja çfarë thoshin? Për shembull, morë një herë në mes natë, un po dëgjoja këngë spanjolle në fakt. Se kisha kohë që studioja spanjisht vetë. Kishe pas pasion për gjuhët? Për gjuhë kam pas pasion shumë. Bile zyshe gjermanisës më dhuroj një libër se i thash unë po mësoj spanjisht. Dhe e më dhuroj zyshe ka qenë bulgare. Zyshe jonë. Më dhonë a erë. Ti fletë si kur ke jetuar në një kohë, se pa më çudit. Më dhonë, po flasim për vitet 72, dhe ndërkohë ti fletë si kur jeton në një kohë me gjuhë të uaja, me... Më dhonë, po, shumë një kohë të hapur praktikisht. Po, edhe normalisht kështu ishte. Rinia shqiptare, për shembull, fëmijëve unë i thoshja, fëmijët din nga 5 gjuhë sot që kam. Pa. I kam edhe me titull, me gradë, me kështu, pavarësisht se nuk punojnë në shtet, sepse ky shtet nuk i do njerëzit e aftë. Do vetëm niprat, mesat e politikanëve. Fëmijët e mi punojnë në call center. Kam mbaru me 9.4 goca në Ankara për matematikë. Me 9.4, të marrësh 9.4 në Ankara, është një pamundësi e madhe. Ajo e mori, e realizoi. Di 5 gjuhë të huaja, po punon në call center. Edhe njëherë një kthim te koha, të dënuan? Shiko çam bën. Jo vetëm që më dënuan. Nëna ime në kohën e gjatë luftës ka mbajtur partizanin Kadrez Biu në shtëpi. Babai im Shahin Abdia e kam mbajtur në shtëpi dhe nëna gatuante për Kadriun. Kurse babai shpërndante trakte me pseudonimin Katrori, ka qenë babai. Shpërndante trakte. Dhe ne e kishim në Gjermani kërkojnë të ripnin lëkurën Kadriut. Imagjinosh do na bëri ne po ta kapshin. Po ne e mbajtëm me buk, e mbajtëm në shtëpi. Se ishte shqiptar. Ne nuk kishim politikat e ne. E donë e mbronin sepse ishte partizan. Luftonte për liri, nuk ka gjë më e bukur se të luftosh për liri, të japësh jetën për liri, jo për të vjedhur, të japësh për liri, për deri i madh. A kupton? Edhe nëna i shkoi në zyrë Kadrez Biut. Motra ime ka qenë centraliste në Ministrinë e Brendshme, dhe ajo ja krijoi mundësinë ta takonte Kadriun. Edhe kur i shkoi në zyrë, i tha, pse mama vret djalin? Më njeh, të njoh, i tha. Po pse mama vret djalin? Ti ishe për të vrarë vrisja unë ty. Kisha unë si të vrisja, pse do të vrasë djalin ty? Sa krijoi djalin për ty? Dhe ai bëri ç'bëri. Sa e bukur. Ti ishe për të vrarë të vrisja unë. Të vrisja unë. Të vriste i mbir ty. Të vriste i mbir. Nëna ti gjen fjalët për të shtuar fëmijën. Edhe ka qenë shumë gros gjuar. E ishte shumë e zonja. E vdiq nga problemet e tua. Nga problemet e mia. Unë e vdiqa. Jo. Kadrez Biu e gjeti pak forcë. Dhe me thënë, mas që kishte bërë të këshia, po pak këshia nuk e dija, unë vetë. Po di që e Enver Hoxha, ja mori jetën. A kupton shoku i ngushtë. Ja mori jetën atje, pikërisht.
Por ai, edhe pse ka bërë, apo s'ka bërë, mua të paktën më mbrojti. E quajti kalamallik, ta kalojmë kalamallik të punë, jo grup më vërtet, sepse grupi ishte varje ose përshkatim. Po të pas ka shpëtuar vërtet? Po më ka shpëtuar vërtet dhe këtë ja di. Ja di të paktën fëmijëve të vet, po të kemë mundësi të takojë, kështu është një falënderim i madh, më ka shpëtuar jetën. Çfarë bën? Nga pyetjet, domethënë pyetja më idiote që pse digjutuaja, unë i thash, më vjen keq, po ju jeni 27 veta këtu. Nga 50 vjeç ju e bëni 1000 ca vjeç gjithë bashkë. Unë jam 22 vjeç. I thash, mendoni edhe një herë se më duket e keni gabim, unë nuk kam bërë grup, po ju them kështu. Qofse ka bënë një tjetër e di ai, po qofse jam unë kryetari, mbylleni me kaq se s'ka asgjë. Si kryetar, po ju them unë, shkoma. Ju jemi shkollë ministrisë, ju i keni të gjitha prova mundësitë, ja ku janë duart, qofse unë kam preku, kam shkruajtur, kam bërë një gjë, unë ja ku jam, pranoj çdo gjë. Unë nuk kam bërë gjë. Pusho rrugaç Tirane, andi këti, ti për gojë kështu je, ti kështu ke lexuar libra mbrapsh e parë. Edhe masi mbaroi, më vun prangat prap. Edhe te shkolla e ministrisë ka qenë një repart ushtarak mrapa. Ata kishin një qendër që ushtarët që iknin pa leje i fusin aty linën 2 ditë, kështu. Më futën mua aty edhe unë e diçka më hequr. Edhe dhëmbët mi kanë thyer. Të rini? Po. Nëse, kaloi një javë, më lan aty, më futën një ushtar për të marrë veshmi, po unë isha oficer sigurimi, dhe i dija gjitha veprimet që bëjnë ata, unë e kuptoja për se bëshin. A kuptan? Edhe, unë mblodhën, ma morën diplomën e grisën, publikisht, ky ishte dënimi i parë, dënimi i dytë, më quar në uzinë traktori, të punoja në uzinë traktori. Punëtar? Punëtar. Më thënë, ti ishe i pashkolluar që nga ky moment? Që nga ky moment, unë diplomë nuk kisha. Nuk kishe diplomë, por kishe jetën ama, të shkutuar jetën. Po, pasi kadria zbio e kërkoj. Po, pasi e kërkoj. Po, pse të rinë në atër, kur kjo punë mbyll? Po, se donin të zbulon në me cilën punoja. Thuj, më tregoj me kë punon, më pyës të që më torturon. Ti vërtet punoj me njëri? Kishe lidhe, unë edhe sot të them. S'kam krijuar, unë sot dhe në libre kam shkruar. Nuk kisha asnjë lidhje me atë. Atëherë s'kam asnjë gjë, biles isha. Vetëm flisje, kisha qef të flisje. Vetëm flisje asgjë. Unë kisha më bënte përshtypje edhe kush qëra të huaj për shembull, shoku im i klasës, kam pas një Luan Poprati, ai u bë drejtorie në Alturizëm. Kur më mori për herë të parë për të shoqëruar grupin, i ra të fikët gati që si erdhi ky Astriti armik me hyri në zyrë. A kështë frika i, sa më të meri i prishe biografinë? Po, i prishe biografinë, edhe më shikonë të mi po unë nëzora testën e partijës, të shikë ta më uqepo në uzinë, je djali mirë, edhe do të prajnëm partijë. E unë i të shikë, jo, se për partijë punojë, nuk bëjmë, po unë e dje që kisha, shokët nuk e dinë, edhe sot nuk e dinë shokët që unë në uzinë traktori kam qenë oficerë sigurimi pa diplomë. A, ja, këtë s'po dija, s'po kuptoj. Ti ishe i dërguar nga sigurimi atje? Jo. Më përjashtuan, do më qonë një gjukundi. Për të punuar apo dhe për oficin? Jo, thjesht për të punuar. Si punëtor? Nuk ishe lidhje me sigurimin? Jo, ata biles më thanë që në rrasë se ti të regonë që ke qënë në këtë shkollë dhe që ke pare këtë gjurë e ke shkruar këtu, ja, ti i dim paso e që ndonë. Ti nuk të regove më kur? Kur. Po në liber ke të reguar? Në liber po, kam të reguar. A sepse ka ikur e o ka? Po, ikur e o ka. Biles unë sot do të mburësha, do thoshja, unë kriolla grupa atëhera dhe më ndimoni, unë jam kështu e kështu. Jo, unë edhe sot them, atëhere nuk bërë asgjë. Asgjë nuk bërë atëhere. I qëndroj kësaj. Nuk bërë, më merdi kështu si nga qieli, sepse kështu ju vinde njërzve të thjesht. Kjo ka qenë realiteti, jasaj kohë, që njërzve të thjesht, kush me ndoshte, dhe gjova njërë një program për një doktoresh në Kavaj. A, kupton? Ajo ishte një nga doktoreshë më të mira në spital, i bëhet për një herë si via dhe e qojnë kavaj, e dënojnë, e qojnë kavaj. Ajo nuk dinë asgjë pse u bë kjo. Edhe unë këshu më ka ndodhë, këshu i ka ndodhë të shkiptarve. Edhe kjo është realiteti e saj kohë. Se kuptojnë nga të vinte? Nuk e kuptojnë fare nga të vinte. Unë një ditë papritur gjëndëm në uzinë traktorit, që unë e kisha 100 metra larë. Pra ndaj ndoshta e kohë është e vështirë për të treguar, sepse njerëzit vërtet se kanë të qartë që ajo ndodhë. Po pra. Ti e një prej tyre? Një prej tyre, ja, kështu. Edhe përfundimisht, unë shkova në uzinë, gjeta një ambient, ku di unë sa më pëlqenin punëtorët. Të pëlqente? Sa njërë të
pastor, sa njërës të dashur, më ndimonin, ose një fja zanatin fare. A kupton? Ata më mësonin si prie, si bëhet, si saldo, si bëhet, kjo, si bëhet. Sa vjet punove atje? E kështu. Punova deri në 90-ën. Deri në 90-ën punëtor? Deri në 90-ën punova aty punëtor. Deri aty. Dërkohë nëna kishte ndruar jetë? Nëna? Po, ndroi jetë në 2002-shin ka ndruar jetë ajo. Po, jo, ajo, ajo jetoj mbas, mbas i ra sistemi. Po, mbas i ra sistemi, biles unë i thoja Shqipëri, më Shqipëri, ku vajte, këndoja dhe këngën dhe atërshme, këshu. Po erdi një ditë që tëra pika e ule, këshu më ma, pusho rrugaç. Më ndaj mua, aji sistemi ishte i mirë. Aji na bëri më kështu e bëri këshu, ja bëta. Nuk e pranonte. Nuk e pranonte. Nuk e pranonte. Edhe, ja kështu, du me thënë. Mas në vjetës, që ndodhe pas taj? U ktheve gjërave, më kishe liri për të bërë gjërat që doja, apo? Jo, mua më kërkuan të bëhesh antarpartia dhe më ndjeva një frikë të madhe kur më tha sekretari i partisë. Ai gjithmonë më ngacmonte sepse e mori vesh që unë isha i përjashtuar, rrëmoja ndaj. Edhe unë i tham që unë për partin punoj lëre këtë. Jo, Astrid, tha ti e djali mirë, ti kështu me ndohë dhe njerë, do të pranojmë antarpartia. Ti di gjutë uja, ti a, thash me edhe në ti me gjutë e uja, po më varrosin. Filoj prapë këtë. Filoj prapë me gjutë e uja këtë. Edhe, më thot nëna i ndite, po mirë, më sa do thua shmerdjallë, më thot, jo. Nëna me zi priste? Nëna, e, nëna u gëzua shumë, po, tha sa do thua shë jo, më thamë, ishe shumë e matur me mua, më lindet në lirin time. Nuk thosht e bëkshu si them unë. Por, e shprete atë që unë duhet a ta thoja, dhe i them, dhe gjë tha, po the shumë jo, do thonë që së dash ka partinë me vërtet. Do thonë, tha nëna, edhe unë, me ndohë dhe pak, më tha mu. Edhe unë shkova të nesme, për drejtja i mdoli për para, sekretari partisë. Unë i shmangisha, gjithmonë, a i vine këte, unë i e në kraun tjetë. I shmangisha. Një po doli, më tha, ora, si, tha, mirë, i tha, shumë dakort jam. E po më rrithë e zëmra, u mblodhën me njëherë këtë shtabi. Hajde sa sritë ishtë dakord edhe, shkova atje unë gjithë komunistët asë, si e ka pas ajo kohë, dhe me thënë, kërë inxinjeri a i, kërë kretari... Njërës që ti një. Njërës që një. Dhe i dojnë me i farmënure, me ta punore. Po me ta punore, pa ishin të tërë komunistë, mi fjallë, edhe më thonë mu që brava, ne kënjëra më va, po që më gjeti mas një javë. Shkoju mas një javë në punë, sepse shku në dokumentet në ndeja, në komitet partijës, edhe e zbuluar Astritit armik, Astritit traftak, a kriju grup. A kupton? Edhe këtyre ju ratë damla, a këtyre të uzinës. Unë blodhën gjithë, shkoju në atje, zgjes njëri, ku jam ta? Del njëri, më thotë, o titë se që ka ndodhë, tha? Se i dhe shumë që ka ndodhë? Po këtë ju jam bedu ke salat, gjithë, tha ka ardhe dhe nga ministria, ka ardhe dhe nga sekretari përgjishim i kombinatit. Frikë më, ke parasysh, ajo mosh, me ndoja burgun, me ndoja, do më arestojnë sot. E këshu. Dhe futëm ati në salë, filloj direkt, duon futën parti, edhe njërës që kanë bërë këshu e kështu, ja, dhe shëmbull dhe shastriti, kërëtar, grupi kërkon të futët parti, se këri din sa ofendova, sepse shokët nuk e dinin. Të mërshme. Dhe ki parasysh, dhe me shokët, thotë. Po dhe ti vetë nuk e kuptoja që s'duhet ta bëje, do me thënë, këtë sarin njëri ju të kuptoj me mëndësina saj kohë, që edhe duhet, edhe s'duhet, për një ka pandemija. Është një levizje, këtë ju në si në shaqë, njëri ju gjëndet për para, nuk di kërë levizje të bërë, sepse ti bërë 7 levizje, për kërëtet e pëshon. A kuptonë, edhe unë, nuk di, njëla shumë, i ofenduar ndje më tepër nga shokët dhe shokët. Më shumë nga shokët dhe shokët, njëla shumë a shumë, sepse thosha, këta të ashtë i do marri një natë. Një kohë që unë s'kam për asë gjë. Unë i dua, këta të ashtë i do më duon mu. A kuptan? Këtë ju, nja kështu do me thënë, u shty koha. Edhe qa bërë? Të la në punë? Gjemal të afaj, prit. Gjemal të afaj punon dhe me ne. Edhe me që punon dhe në sektorin tonë, mua më donë dhe shumë Gjemal të afaj, se thoshte, gjutu e di. Zanatin po e me shumë shpejt, i shkathët të është, unë bëja dhe dizinjatori, unë bëja pikture, gjëna këshu, parullat bukra, i shëgjëra e me një shqipoj, me flamur, me gjëna kryoja këshu, biles njerë më vunë në dilemë, kësha bërca yje,
yjet dhe i numëruan yjet, shqyqy që s'dolën 52. Se po dini 52 është flamuri amerikan. Ka bërë flamuri amerikan dhe i numëruan 1 për 1. A shqyqy që s'dolën 52, thash, a kupton, aty do këshin arrestuar direkt. Edhe Gjemal Tafaj u bë hypin pushtet. U bë sekretar rajoni, e morën nga klasa punëtore siç merrshin atko. Njerëz të devotshëm i merrshin dhe i ngrinin detyrë. I ngrinin kot apo i ngrinin se ja blente? Po Gjemal Tafaj ja blente? Ishte merrin kot apo burr? Ai ishte njerëz shumë i mirë. Ishte njerëz shumë punëtor. Por nuk mund të thuash se ishte intelektual. Drejtues nuk ishte. Drejtues nuk ishte. Ishte njerëz me zemër të madhe. Ishte njerëz shumë i dashur, e doja jashtë mase. A kupton? Ishte shumë i qeshur. Ishte i dashur me të gjithë. S'ka njerëz më i mirë. Por nuk mund të them se ishte intelektual, nuk mund ta krahasoj me një profesor, me një kupton me. Po më mirë ai apo ndonjë hajdut për. Jo, ai ishte shumë më mirë. Shumë më mirë që ishte ai. Shumë më mirë. Një nga ata që kanë më 80 vjet. Se ata që janë apostafat për këtë punë. Ai ishte njëri i mirë. Se nuk gjejmë kararën. Edhe me të vërtet, kur kam shkuar ke zgjyra, thash, shkoj ta takoj herë. Masi mua më diskredituan publikisht. Po shkoj ta takoj herë. Mi po smavarte. Më shikonte që atje dhe thoshte është armike dhe nuk më fliste. Kishte marrë dhe ai një farë kështu, po si duke më pa gjithmonë, një ditë binte shi i erdhi keq. Ati i vinte keq vërtet. Unë e dije që ai e bënte se ku di unë e bënte për të dukur, se e dije që më donte. Edhe më thiri. Erdhi sekretare, hajde, kush e rastriti unë? Hajde lart. E vajta unë lart. I tha Gjemal, po ke bëu grup, Gjeme. Kështu i flitë unë. Gjeme, jo zoti shoku sekretar apo kështu, po Gjeme. Gjeme i thash, po ke bërë grup ti, kam bërë dhe unë. Vërtet, e unë i shikoja kështu në syve dhe kam zakon që njerëzit kërë i shikoja në syve ba për ba, ka dhe një gjuhë syve, edhe shikoja sa në lëkurja ka fut shteti të keqin këtia, është bërë këj keq, apo është aji që ka qenë. Po, e vija rej që syti shkëlqeni, është njeri i mirë kjo zdes, të shetë. Në tha mu, dhe gjo tha, sepse më njifte shumë mirë. Tha, këtë pun do mere mu, do vishë mas që mujë. Hek të shilë, shumë fliste, hek të shilë. Tha, unë grita e i ka unë, pa i dhe ndorën, që largë këta bolina dhja. I ka, më thot mu, mas një mujë vajta unë, sa më pa, këtë dera, ko këtë dera, hadhe lartë, hadhe lartë. Shru, e kishë zakon e i, vajta, ko këtë dera më thrisi mu, sepse unë bëja pytje, zjesha dhe i kundërshtoja për shumë gjëra. Bilis dhe kur më dhumë do bësh për gjejësër parti, më tha, erdi një kohë që unë më bëra për gjejësër parti, sektorit, atje, unë dy gjëra kam i thash. Dua rogën t'ja apu në punëtorve dhe disiplinë më sungë kërën, preshtë. Më tha, më si më zdash këtë disiplinë ti? Ja, bëri. Edhe më thirëm në komitet partijës për stajtë. Atje, më tha, ore, që shkërë? Cile e ju interesoni, të realizojmë planin apo disiplinën. Unë jam i pari për planin. Unë ndimoj dhe sektorin tjetër për planin. Ngelet mrapa i, unë kam forca, të ndimoj edhe. Timin e nuk diskutoj që e bëj. Kush ka disiplinë? Ata që rinë deri në 12 fix pa ikur, apo unë që nuk kërkoj disiplinë? Unë kërkoj punë. Edhe më vëmë për gjejës pastaj. Mi bazin se më vëmë për gjejës. Më thiri Gjemali ati lartë, edhe më thot... Të shpëtoj Gjemalin? E urdha? Të shpëtoj Gjemalin? Më shpëtoj. Jo më shpëtoj, po më tha, dhe gjo tha, i ke me sekretarin e partijës, Gjelon, a i ishte armiku im, sekretarin e partijës. Pastroni bicikletën, si që pastroni makinat. Më thoshte publiku, pa kishte me mua. Dhe më thë, si pastron bicikletën, pastron dhe makinën. E, budalli që dhe më të asve koha. Një një randi lindur, një budala. Ta ma budala, ishte sekretar partijë. Më thiri mua dhe ga që apostolin, të dyve. Ga që e qa punë e bënda? Ga që ishte inxinjer. Inxinjer në ati ku ishte ti? Në sektorin, një sektor tjetër atë. Si ishte me punë të partis, ga që? E? Me partin ishte? Në parti, donde edhe i kështë e qep, biles kur në kanë pranuar, maj mëndë shprejnë ati, një qikë, është pak e rënd të athuash, po, e tha. Tha, për të futur në parti, tha, jam gati të grisë dhe diplomën. Fjale që thua ti. Kurse kur më thanë, mu i thë i thërë, thuj dhe ti në fjallë, po, i thërë, unë do vë gjithë energjit e mija mendore fizike në shërbim të atë dhe partisë. Ja, si fletë kjo. E shiko, tha, ja, me kush dakor për këtë, tha Gjemali, dhe ngritë dorë një pari, Gjemali, gjithë tjera, ngritë ndorë, këshu e ka partia, e kishtë. E, ngritë ndorë, u bërë ndarë partia.
Ta shi unë ngella, dhe më thënë, me bërje në antarët partis, më dhanë shumë të drejta. Dhe më thënë, më dhanë të drejta, shëkjëra grupe turistike. A, sepse, në qëse janë antarë partia, je i besushëm. Je i besushëm. Je i besushëm. A, je i besushëm. Po, deri i farmasi ishe besushëm. I kontrolushëm prap. Von, e, ishe kontrolushëm prap. A, kupton? Për shumë, njerë për shkonim për në Shkodër, ne? Shëkjërojë grupe si? Grupe turistike. A, si përkthys? Si përkthys. Në spanjisht. Nuk është se në spanjisht, kisha mësuar ndërkohë spanjisht. Kisha mësuar spanjisht. Nuk është se informoje për këto grupe. Jo, jo, asgjë. Nuk të kërkonin informacion. Jo, informacion kërkonin. Për shembull, Luan Poprati na thoshte, bënin seminarin e gjithë përkthyesët bashkë, thoshte që duhet jepni informacion, çfarë thon. Unë vet në ndërgjegjen time, në brëndësinë time, thoshte sa qep dhe kam që një ujt flasi keq për ne. Po, se do ta denancoj një më një herë. Do jem adatar. Do. A këtë mezi e prisje këtë një, e mezi e prisje, këta të kundër të thoshin. Ju denonconi, po që të denoncoja unë? Unë një herë pata një rast në Elbasan, që turistët ndanin kryqe. I pash me sytë e mi që jepnin kryqe. Të ke funi, thashme dhe në time, liria e fes. Është... Po atërës kështë liri feje? S'kishtë liri feje, po unë në isha i brumosur i tilë, do me thëmë, panteon e liris e kam pasur baza, nëse do një njeri ta provosh, është armik, është i klasës, është i paklasës, është hajdut, është i korruptuar, përballet me lirin, me panteonin e lirisë dhe aty ndeshet. Aty e kupton. Aty e kupton. Me lirin, jo me para. Me lirin, jo me para, me lirin. Liria është njësia matë se e vlera. Kësaj. Ja se si, një shëmë, po të regojë, për shëmë. Agitacion e propagandë është mungesa e lirisë fjales. Ka qenë ligji. Atëherë, unë s'mund të fajqësoj e në vërojën kotë. Ishte me ligjë? Aji ka me ligjë të shkrujtur, agitacion, propagandë, në nësh. Pra, në vërojën ishte një, për këtë tem, ishte diktator. Në më thonë, nuk është puna se po i hymë në hak. Aji vetë e ka aprovuar ligjën. Pra, panteoni lirisë e gjvesh njëri unë. A, kuptan? Panteoni lirisë, qytetari që lufton për lirin e kombit vetë. Punë e parë, mas i fiton lirin, është liria e punës. E para. Mas liris... E more... Që do bëjës? Që do bëjës mas i fleti lirë? Ore, mirë, dakord, fol, po ti do të hash në drek duar fëmi të hanë. Pra është liria e punës, për cilën nuk flet asë një politikan. Sot, unë e kam shkrujtur në liber, që unë, këtu publikisht, para gjithë, po ti kem gjithë doktorët e ekonomikut, unë i quaj rektor, nuk janë fare, duhet grisur diplomat e atyre, të gjithë, pa preshtim. Me civici, me lori kulli, me gjithë, ti kem për balë, kam bërë, për shkak se liria punës, ata i vretë. Sa? Sepse puna është në shesh. Pun ka për gjithë. Është politika ajo që e pengon punën. Del kryeministri, pretenden në zgjedhje dhe thot, unë do hapë 300.000 vende punë, apo ja, 300 është një masakrim që i bëhet popullit. Populli ka nevojnë për 2 milion vende punë, duhet punojnë gjithë, po kush e ndalon këta? Pikrisht politikanë, këta e ndalon. Që bërë mbas 90-s? Si a bërë me lirin e punës? Me lirin e punës ishe një fati madhë, do me thënë që më detyruan të punoja i lirë, të punoja, më detyruan. Së s'kishe që të bëja, a kuptan? Grupe turistike zvinin më, tash grupe turistike duhet i gjenin vetë. Po ku t'i gjenin? Ishte pak e vështirë, kështu thosha dhe me vete, po ku t'i gjenin? Unë duhet të shkojnë në Spanjë, të lidhe me Spanjorët, unë ku t'i gjenin legët, të shkojnë e ndekët, e tjera. Problemi është që unë ngella mi disë dy rrugve, kër e merte partia socialiste, pushtetim, edhe kishin nevoj për njërës me gjutë huja, për këshu për ministrin e jashme. Edhe unë shkoja para qitesh, më thoshin ti ke krijuar grup kundër partisë. Socialistë. Ma kujtonin. E nuk më pranonin. Dhe aktualisë më pranuan. Kër e mori PD-ja, bën një thirë ata, kush janë që din gjundë të uajtë, vinë ministrinë e jashme, shkove para qita unë. Edhe për drejtë që atje ka qenë një elektricistë që ne kishim në punë, ja ka marruar e me një elektricistë nga Shkodra, ishte me origjinë. A i tha, kush antrapartie, ka qenë antrapartie? Prit, a i tha, jo tha, ti ke qenë antrapartie. Pra unë nuk bëja asë për PD-në, asë për PS-ën. PS-ë jam thoshtë e ke kriju grup, PD-ë jam thoshtë e ke qenë atar partije. Edhe unë ngella... Jashtë grupeve. Jashtë tyre, dhe kjo në një farë mënyre më bëri mirë. A kupton? Më bëri shumë mirë, unë
ndërkohë në grupin e fundit mbaj mend, më thot sa kthehem nga një grup turistik i madh, 52 veta me autobus, kalojmë ke ambasada, ishte mbushur me emigrant, me donetikin, paratishin, edhe neve nuk na lejosh as të kalonim aty. Na thoshin shkon autobusi andej. Mora leun, na lat kalonim para. Unë isha duke folur me mikrofon përpara edhe kur kaloj aty unë, ishin punëtorët e uzinës. Kishin hyr plot që mpan mua në autobus, edhe gërthisnin ti gërthisnin ata. Unë ngela kështu, turistët u habitën, të gjithë njohin, më thamë, janë shokët e uzinës, i thashë janë fulë këtu. Edhe debate me këto tuaj, isha dhe unë në dilemë, çat bëj, tiki apo, më thamë, a lekë të mikrofonin e tiki? Ndërkohë që historia të ndikon mbi ty, ti vetë nga na jote, mundohesh të përballesh me historinë, me këtë fakt. Edhe je dhe ti në udhë kryq. Edhe unë si gjithë, çat bëj tikja pa tri. A kupton? Si ja bën? Edhe nuk doja tikja. Me thënë drejtë nuk doja tikja. Ke dashur tikja, çfarë? Jo, s'kam dashur tikja. Ktu në Shqipëri ta bëjmë Shqipërinë. Kemi mundësi ta bëjmë. Edhe ka mundësi ta bëjmë. Ka. Si ke asnjëherë? Asnjëherë. Jo, ika. Kam ikur kur ngela në krizë, mishin rritur fëmijët edhe kisha pagesa shumë, gocën e kisha në shkollën Turgut Ozal, pagoja lek për gocën, sepse ishte 97-a që u bë luftë, edhe unë e kisha në shkollë atje për ta mbrojtur. A kupton? Kisha kredira, isha punoja privatisht, domethënë, andej këtej pa hapë një punishte alumini. A kupton? Edhe ajo më dha krah. Kisha ja hapa vet. Po si, çfarë kishte me aluminin? Unë po isha mekanik. Unë isha mekanik. Kisha mësuar në atje. Edhe jo, unë po e di, duhet bëj një kuadrat dhe i masja i nxirja formulat vet, domethënë isha aq në gjendje për. Çfarë bëje me aluminin? Bëja dritaren e aluminit, prodhoja me dritare. E prodhoja vet dhe montoja edhe ishte fitimi i mirë, ishte koha. Si të bënin dritare njerëz? Bënin dritare, bënin shumë, kishim shumë punë, thoshë sa mirë që jemi, mashallah. Edhe kështu bëja sa më ecja mbaja lek në makinë, se blija materiale, kështu. Këshok të akoja, haja drek me të, isha në rejtë. Isha i pasur? E, nuk, se kisha problem, makinë kisha, a kupta. Mi po, erdi një moment që edhe kjo pun falimentoj, sepse në këtë shtetë gjithë falimentoj, filloj të grumbulloshe në një dorë, filluan të dalin oligarkët. Kjo të falimenton, fakti që nuk mund t'ja dalësh vetë, sepse po pra, të hartje, shiko, filluan të më thoshin mua, ve, unë, te një palat, i thoshja, unë kam një firmë, duhet të bëj dritaret. Ai ishte pronar i madh, ai ishte shtetën vete. I prodhonte të gjitha vetë. Do më tha, ai bënte punimin e hekurit, punimin e drurit, punimin e aluminit, çdo gjë e bënte vetë. Ai vetëm ambasadë kishte. Se ishte shtetën vete, çdo gjë e bënte vetë. Edhe më tha mua, ti, hajde puno për mua. Ja bëri, të vendosim një rrog, tha, të marrë 600.000 lekë, tha, edhe puno bëj palat, bëj ti atë. Po punëtorët, ku t'i qojë, unë i thësh? Bë qatë duosht, ata, ja bërë. Në më dhe shiko, në rrugë shtetërore, falimentim në rrugë shtetërore, në më dhe vetë shtetit, ty të vullos, të varros. U detyrova në bylla, që dhe bëja? Sepse pika që kisha unë për balë, 100 metra kisha afër, ke unë azare, 100 metra, kisha filluar dhe shpinat e rebleva tokë, me idenë që të bëj një repartë në tokën time. Do po zhvillohesh atë shkak. Po zhvillohesh. Apo po mirë, si mendove mbasi të ndodhen ato që të ndodhin? Si mendon? Çfarë zbulove? Pse nuk e do shteti biznesin e vogël? Shteti është i kurdisur, ky lloj shteti sot për sot. Edhe unë kam arritur në një konkluzion që këta flasin gjithë ditën kapitalizëm, por ne në kapitalizëm s'e kemi provuar akoma. Ne jemi në një shtet unë e kam qëjtur kjo sistemi lëzim rënje i Majos, i Hayekut, i Keynes, i Friedman, e që janë gjithë ta që unë i kam studiuar me rënje dhe mbalë, a kuptohë në këto vite, kam arritur në përfundimin që kjo është një gjithë një mashtrimi malë. Ne nuk jemi në kapitalizm, por ne jemi në sistemin e lekizmet, ku çdo gjë bëhet për lekë, çdo gjë. Dhe me keqja të kjeve është, sepse këtu nuk është se ne vetëm na vjedhin korupcion. Kjo do ishte keqja me vogë që mundi bështë një kombi. Po është e keqja me madhe tjetra që ne na shiten burimet e paras. Kush janë burimet e paras? Burimet e paras janë pasurit minerare për cilat prindë të talë dhe një jetëm. Ne e shlirum të dhënë me idenë që do hamë
Baba jut ishte partizan që ky vend të çlirohej. Ti se lek të vend që ky vend të ishte i pavarur. Të ishte i pavarur. Ndërkohë që duke i thar burime minerale dhe duke i shitur vetëm naftë. Po ja, një pyetje, ja të bëj një pyetje ja bësh kujdo. Jo juve që jeni intelektuale, zhvilluar e ku diun. Je domethënë ajka e kombit. Bën pjesë ka ajka e kombit. Unë në libër të kam. Më ke përmend? Të kam përmend. Po pse? Ta kur u takuam atëherë? Jo, të kam, ja do ta shikosh më vonë, do ta shpjegoj më vonë. Të kam marrë si etaloni një njeriu që duhet të jetë në Shqipëri. Vërtet? Po, vërtet. Faleminderit. Juve bëni një dialog, organizoni një dialog midis shtetit dhe popullit, është në libër, a kupton? Edhe imagjinare është kjo, natyrisht, edhe thritet opozita dhe pozita. Opozita është populli, edhe pozita është shteti. Shteti. Unë jam e idenë që shteti nuk duhet të drejtojnë politikanët. Unë, do më thëmë, duke qënë që kjo eksperiencë ka që madhe 200 vjeçare dhe 25 shekullore, 25 shekull për bërë nga Sokrati e këti, që nuk gjëndet një burë në dynja të thotë që kjo politikanë është i mirë. Ka bërë mirë. Të gjithë flasin me urrejtje dhe me prova dhe me fakte, me argumente që politika i ka bërë dëmë. Historikisht, çdo kombi. Ndërko, mirë partit mbas 90-s nuk dinin ku të të klasifikonin, po ti vetë, si e klasifikon vetën? Të majt? Jo. Unë s'ka marrë pjesë. Jo, nuk po flasë për PSPD, po flasë të majt apo të djathë? Unë jam asë njërë, nuk i kam dashur asë të majtë. Nuk i përqenjë këto grupimet, në është një klasifikim që së përqenjë. Pare, pa, unë s'jam fare me idejnë e partive. Unë jam partit të hiqen fare. Kjo është ideja ime, të hiqen fare edhe në kryet shtetit të drejtojnë si një nërmarje. Shtetit. Si një nërmari, ta drejtojnë njerëzit më të aftë që ka shoqëria. Dhe unë aty në libër e shkruaj. Dhe me thënë, partit të gjitha bashkë, puqen të gjitha bashkë, shoqëria civile e gjitha bashkë. Dhe me thënë, ti e për një bot ideale. Unë jam për atë që mund tjetë e vërteta, se neve nuk mund të shkojmë sheku gjithmonë në zgrip, në varfëri. Në 97, ku ishit? Në 97 në Shqipëri kam. Në Shqipëri. Nuk ishe ikur në 97. Unë sa po kthehem nga Italia, isha në Itali dhe u ktheva. Nuk më pëlqeu Italia, më thanë drejtë nuk doja të rrija në Itali. Mund të punoje tu, dha mundësia të punoje? Mund dha mundësia dhe arrita rrogën më të lartë që mund të marrë një emigrant në Itali. Unë arrita të bëhem shefi një reparti, Tris Stampi quhej, që prodhonte stampa, atë që bënim në uzinën traktori, unë atje e fitova me konkurs, me tender. Dhe kisha inxhinierë italian nën vete. Dhe ishte mirë, po nuk doja të rija. Isha mirë, nuk doja të rija. Nuk doja të rija. Dhe kthehesh 97 në Shqipëri. Jo vetëm aq. Po kisha edhe një çik problem që kemi ne shqiptarët, unë shkova me dokumenta falso. Me emrin Gramoz Rustemi atje. Po ky kush? I bleva dokumentat. Gramozit. Po, i bleva këtu në Tiranë. Këta që merren me këto punë, që u merreshin me këto punë, i bleva 800.000 lekë. Kur të thrisin Gramoz atje, po, kishe mendin apo ngatrohesh? Po, pronari kur kam filluar punë për herë të parë, au Gramoz, unë hiç s'ndjoja, pastaj u kujtova, thar. Jam Gramoz. Jam un Gramoz më burr. E vajte. Kurse disa e vështirë duhet jetë. Edhe përfundimisht kur un fitova, ky inxhinieri që un hyra në punë, ne bënim remark kjo ribaltabile, i thonë ata të veçkarkuese që kthehen nga tre anë, a majtas, djathas dhe mbrapa. Bënim prodhonim këto dhe kishim shumë shitje. Edhe ky inxhinieri që ishte këtu pronar, ishte shumë dyshus ka shme. Unë i thosha bëj stampa. Aja, ujë, shqiptar di me bëj stampa. Ore i thosha, e shef të kalibrin? Ky kalibrin me lexoj që ishte thot. Thosha, madi, i në Albania, ishte prodhimi jonë, e bënde korqa. E për e këtu në korqë? Prodhoj, është në korqë dhe e përdojrë të italiani. Shive i thash, ja, kush jemi ne? Ne kemi prodhuar këte, shikoj. Është instrument, është bërë në korqë. E kemë bërë ne, i thash. Këtë mund të bëjë dhe unë. A, u, ju tha, ju shqiptar, a, mani, ju. A i kështë, një shqiptar i kështë gjutë me grusht. Edhe kështë këta? Edhe dinë e këshu, për shqiptarët janë... Të rajnë, dhumë. Kushdo që të vije, dojë t'i keqë. Kurse me mund dyshonte. Kur i thoshe unë di gjermanisht, nuk besonte. E mësodhe një impresor të gjermanishtës. E tha, jo, fletë shumë mirë, tha, ka i thekst bukur shumë, tha. E tha, po këshu bërë... Krenosh e ti me Shqiprinë atja, ti e frisje Shqipria. Po, shumë, biles në një e kam dhe në liber një, se në formë në romani e kam shkruet, nuk e kam bërë politik, të mërzit e tjetëri. Duke lezuar, ti mëson atë që po të them, sepse nga përvoja mëson njeri.
Shkoj unë një dite, më thonë italianët, a si do të vish me ne në Venecia? Po që shioj, thashun. Edhe dje që më doni italianë, dhe unë i doja shumë, një kosirë armisht, që i kishin pasur në armisht. Edhe kur hypim në autobus, një autobus i bukur, e kështë e vënë, ne ishim si në kruj, si që është kruja jonë, edhe punonin fush kruj. Ne punonin lartë, punonin pjane falerone, që pjane fush falerone, punonin poshtë. Edhe, unë pranova, kur hypim në autobus, të gjithë ishin çifte, unë isha tek, më tha mu ti do rish duke përkthyesi. Më than mu, e mirë, thashë, shumë mirë, më mirë akoma, i thashë unë. E ula aty, por në momentin që ula, më kujtoha puna. Që unë shoqëra e grupa dhe më mbushën sytë me lotë. Edhe, ajo familje që më mbante, në shpi, uri e një familje italiane, e dini një historinë time, dhe tha, jo i smurje, s'ka ngërë buke, a ne e këne, thoshin edhe asë qemi granë. I tha, jo, tha, kuj ka qenë përkthysi. Edhe një grua në në mrapa, një farmaciste, ajo, më thot mua, ullet a bëja i guidën, ta. A bëja i mirë shumë bukur, mora ua mikrofonin, ishte puna ime, një dy, provova zërin kështu. I thash, do bëjmë një marveshje fjale, i thash. Ne, në Shqipëri, ju kemi qytur, ju e armiq. Ju e keni qenë armiq që tamë. I thash, kështu na thoshte partije në atë kohë shtetim, në na pësonim. Në fakt, ju e një vlezri tanë, ju e një motrat e mija, i thoshe. Edhe unë i dua shumë. I thoshe, ta shile të fillojnë fjallën, të dashur armiq italian. I thashun, edhe ata duke qeshu, trofisti duar. I thash, ne sot vim pare jush në Italinë në bukur të korifejve të mdhej, Galileo Galilei, Leonardo da Vinci, e diri ka Adriano Celentano, këtyre, i tregojë këshu ata, bravo, bravo, ata ngërtisim këshu. Pas taj unë e kështë zakon që edhe kur isha me turistët tuj, mundosha t'i vijan në Alegri, këmdonin kërcenin, i vijan autobus kërcenin. Jo thjesht informacion. Jo vetëm informacion. Dhe këtë bërë radio, kur i këtëve në punët. Edhe i themun atyre, një të bërë radio në unë, edhe po këndon dhe Claudio Baglioni aty. A i këndon dhe, fillova dhe unë, pak zë, ta shëqëroja me zë atë, filloj gjithë autobuzi këmduar. Pas taj, vura felicita dhe ke parasysh felicita e Adrianus i shpërthen, aty e filluon gjithë, mi po kishim edhe sindakon, kretarën e bashkise, kishim aty në kra, dhe i më njifte mu, sepse punoj, okej, a këtë e i dini këto surpriza, e ma bëte mu gramoz, okej, gjithë mamë. Gramoz. E, gramozi. Edhe kështu, përfundimisht. E le me i qita ta? Ika na kyon, se ky vetë i yshtur nga dyshimi i madhë. Këtë ditë bëstama, më thotë ditë, dhe gjo tha, ka dalë një njoftim që kërkot një përgjesër parti në filan vëndë, dhe duhet di njofit gjitha makina, duhet di këtë, duhet bëja të, i thashun, po më qove, unë fitoj. I thashun, o, tha, të nesme në Imola, ne ishin Macerata, nga Macerata më qonë 20 km largë në Imola, shkojnë provim, ishe i 17. Kur unë futen, në thrasin mua, gramozë vëstemi, dalun. Atje, mishu kujtohë që jam gramozi, edhe futëm unë aty i them, këti shefi tim për nga e sina, i them, thuj këtyre t'ikin se unë do fitoj. Këtyre gjithë një ashtë, thuj t'ikin se unë do fitoj. Futëm brënda unë atje, unë që kur hyra brënda në koridor, kishin punimet që kishin bërë në vite, i kishin futur në kutia plastike, edhe ledzonte, stam me e kapakve të pensilinës për shumë. Ne këte e këshim bërë në uzinë. I këshim bërë? E këshim pradhuar unë, edhe unë sajnë pak. Ka shë uzinë atë të mëra këshim? Ne këshim, kemi pasë uzinën me makinerit më moderne që ishte Europa, ndoshta dhe bota. Po, unë ka përdorë vetë, redifik me ekran, ti sot për e gjion për e parë, redifik me ekran, punimet i bënë mrapa, i zmadhon 50 herë në ekran, edhe ti hynë me timon brëndën detalë. Dhe e bënë shabdojnë. I kishim ne para vitë më në ndjetë? E kishim ne, po, këtë makinë. Do me thënë, kur ti shkove në Itali, nuk të duke shenë pa një ura ato? Jo, farë, usë kisha farë, frikë nga. Se kam pas gjithë moni denjë që gjithë shkate ne ishte e marë funde? Jo, ne, sidomos instrumentali, ku kam qenë unë, kam qenë në parti më modern që ka pas Shqipëria. Dhe përfshi edhe atët korqës, edhe në balcë u hap një tjetër. Edhe korqa? Edhe sot po t'i kesh, sot
mund të punosh ato, mund po. Për shembull, me ato mund të bësh fare mirë. Ku diun të gjitha prodhimet që bën sot, mbas atyre makinave lindën këto CNC-t që i thon makinat elektronike me kompjuter. Kina ku punohet ti, çfarë është tani? Neve ishim repart instrumental, neve bënim stamba dhe pajisje për gjithë uzinën, po edhe për tret. Jo, ku ishte, në çfarë vendi? Në uzinë traktori. Në uzinë traktori. Çfarë është tani atje? Po, tash është News 24. Është ajo ka qenë drejtoria, News 24, pranë tek është Newsi. Po, domethënë, shqiptarëve tani si jepen më provime, po muhabet. Jo, vetëm fjalë. Po ushqen me fjalë. A kupton? Edhe për fjalë. Jo, Shqipëria. Të vjen keq? Më vjen shumë keq. Biles kisha rast, ati pronarit të stambave atje, me që u bëm shok, a i dinte edhe, a i gjutuaj edhe u befasuaj që u flisha. Në Itali? E, në Itali, a i dinte gjermanisht, se kështë qënë Gjermani dhe flisim gjermanisht bashkë, i pëlqen dhe jashtë mase. Një dhe e dyta, unë fillova të jepja rendiment, sepse unë nuk i leja punëtorët punonin si donin ata. I thoshe do punosh këshu, më dhe mësoja punëtorin që të rriste rendimentin, nuk bëhet shumë, po bëhet shumë. Ose, mbaj mend rastin e një tornitori, që ne i themi, kur punon tornua, mund t'i japësh pak milimetra thikës. I po, kur është një aksi gjatë, pak milimetra të shkoj direktu do 20 minuta, edhe ti e zvarit shumë punën. Një të shkuun atje ndaloj që ke thash, atje punëtorin, makinat kanë fuqinë, e kemi arsye. Makina është për fuqi, i thash, edhe ti i ke dhënë 2 mm, sa do e japë unë, i thash. Edhe op, ja qova 7 mm. Thikën. Vazhdo dhe shi, i thash. Filoj rrurop, e shesi maran, maran shpet, kështu do punosh, i thash unë. Edhe ai prënar, i tha, ajo ide, i tha, që njërësit kanë arsyen, makina ka forcën për qelë, tha, gramos. Ja bëri, i ke vënë punë të gjithë, bravo, tha. Ja bëri dhe më mërte në makinë, kështu. Një ditë, tha, do shkojmë në Romë bashkë, tha, se kam ca punë, tha, edhe ti të marrësh dokumentat. Unë i kisha dokumentat e gramosit nga Roma. A kupton, edhe më patën thënë në Vlorë që në qopë se ti të regon. Që si e gramosi? Që si e gramosi. Do të pëjnë. Familje më se kërkom më këtu. Oh. Për në nëzore neve. Oh, më të kërcënuan? Po, më kërcënuan. Që kur më dhanë? I more dokumentat? Po, po, mos të regot është. Me në eske për më, nuk një është, asë të njove, asë të njove. Gramosit mos që shkon në bank, mos u merë me bankën, se po të shkosh në bank, ja merë gjitha legët. Qo përse a i ka legë në bank, ti ja... Po gramosit egziston të? Ja me, egziston të gramosit, po në Rom ishte gramosit, edhe më tha, në Rom ti mos shko. A, gramosit ishte në Rom? Në Rom. Sa ti ishte një vënd tjetër, në Rom s'duhet të shkoje. S'duhet të shkoje, e të përplasht me policin ki kujdes, tha. Sepse ishte du gramosit në Rom? Se ishte kuj gramosit, mi por në atë kohë nuk ishin këto që janë sot të kushtet, dhe me thejnë, shef, tap, pap, dele emri. Atere ishin shumë, alo, është gramosit, është, më regu, mi kuj qeka. E, kuptaj. A, kuptaj, dhe kjo më shpëton dhe. Edhe, unë ku të shkoj në Romën, që të merja, unë shkoj e dokumentet për të marë, edhe si t'ja bëja dhe shi, gjela kish, kuj më thoshtë e mu, për të shkuar në Romë, 2 orë ishte me Ferrari, e kishte Ferrari, se kishte problem. Në atë autostradën e madhe që lidhë Maceratën me Romën. Sforca Costa, i thonë nësaj. Ke shku më në Itali? E pashkesh, jo, nuk kam shku. Nuk e shkuar më? Nuk kam shku. Miqësi kam e italianë akoma, i kam në Facebook. I kam në Facebook? E kam në Facebook. Asa e bukur, e kam në Facebook. Tani e di a i emre në vërtet. Ata e di në... Tanë ti dhe historinë. Ju dërgova me njerë mrapa, edhe ati prënardi, i thash kërkëshu, i thash më falisht. Unë jam kë. Të më falisht, unë nuk e kam emri në Gramos. Unë në kështu, a i qa bërë, qa bërë, a ne e kënjera në bërë, a morë i në qapë, kështu e si së në lejë mërove. Unë i thash, kam në smurë, i thash, a ja italiana. Ike, më në basi ike i tregove. Po, basi ika. Edhe, i thash, kam në smurë, ata i besojnë gënjeshtët tona, me i herë. I thash, kam në dhe operot, ta duhet sa legë, i thash. Unë si merja legët, rogën. Se kisha frikë. Në dhe, mund më vinë, mi vjellin e kështu. Kërkove legët në gjitha. Frikë ishe nga shqiptarët. Se kishe plo shqiptarët që gjyrmoni shqiptarët. Kush jam shumë, është veni këtë dhoma edhe të meni legët. Se ku do i putë që? Dhe i thosh ati mbaj. Edhe ori, nuk e mërë, nuk i thosh e mbaj aty edhe i thema atje që me që të na duen ca legët. I thosh e po ke mundësit mi avësht, likuidosht legët. Po mërë thaj, qa flet. E mora 30 ca milioni, mora në dorë. Dhe këshu. Ma e po kështë punuar aty. Edhe këthem. Me 30 milion. Këthem. Ja, kjo është fati jonë, thash, fati shqiptarve, këthejmë. Nuk doja të rria, po disa vjetë do rria, të pak të mblidhja të sa legës,
Mi po erdha këtu, hapa direkt punë alumini. E pata paj që kishte njëra part alumini diku aty afër. Me këto lekët që kishte e hapa. E hapa për një herë, mora puntor sepse e kisha të idenë që biznesi duhet filloj. A italiani i bërej pyetje. Ishim në Rom, edhe po shikonim, po hanim drek aty mbi Vatikan, ku duket Vatikan në kodra, duket Vatikani aty. Hanim drek aty edhe i themun Falodina po. Kaqë. Jemi me grip, jam po, fora griplash. Ma di unë të kërkoj ndjesë se të, në kohë të keqe të kam marrë. Edhe, i bëj një pyetje. Unë bëja shumë debat me gruën e vetë, sepse ajo ishte financiarja ndërmarrës. Sepse kështu punon biznesi, dhe me vogla. Është biznes familjar, është një nga bizneset. Po është hapi birë, në fakt, ajo. Është e losme. I thashun, Enzo, i thashun, me të legë që unë marrë. Qa do bëjtë duke ty? Qa mund bëjtë në Shqipëri? Tharë, nuk e di që themu qa mund bëjtë në Shqipëri, se nuk e njohë Shqipëri. Po të themë një si koncept. Tha. Në rrasë e ti punon punëtor, kjo zë diskorsë. Thyllet mua beti me kaqë. Kjo ngelesh. Me këtë rogë që merë, me këto dhe i kalosh gjitha halët. Ska mund tjetër për ty. Mendoj që edhe në kodë pleqerizmë mund ngelesh dhe pa punë. Kur je punëtor. Si që mdoj në të vërtet, fjallatje. Ndërsa nëse hap biznes, tha, biznesi është si puna e penës, që rritet, me vështirësi po rritet. Rritet, ama. Ja, bëri. Edhe s'do të kesh fare frikë të hapësh biznes. Edhe me këtë fjalë, ishte fjalë e madhe, por mendimin tim, sa erdha direkt, sa leku deshën, për të marrë me qera, sa punëtorë më duen, sa leku duen, i mora fillon. Bërë plan biznesin, se ti e dje, ti dje të drejtoje. Po, këta thonë, se edhe këtu flisë, shteti shqiptar ka qenë, e keqja këti shteti ka qenë planifikimi, thoshim, bëshim planifikimi. Në fakt, s'është e vërtet. Po, s'është e vërtet fare, sepse planifikimi është i domosdoshëm. Nuk mund bësh asë një biznes, cili është e biznes që ka filluar pa planifikim. Është je gjithmonë i dështuar. Po. Duhet çdo qindar ku shkon, duhet ta dish. Ti dështove nga mungesa e planifikimit? Unë nuk dështova nga më, pika që unë merja furnizim, bëndet njëtë punë që bëja unë, do me thëna edhe më shiste material, edhe shiste alumin, bëndet edhe dritare. Do me thëna mungesa e organizimit, të vëndit. Unë nuk mund të konkuroja do të atë që mua më shetë material, se unë kure blejë këty, edhe ti prodhon dritare, unë si mund të ullë qmimi, unë se ullë dhe se unë e blejë vakaqë. Edhe ky ishte dështim, edhe ra puna. Ra. E mbylla. Si a bërë? Edhe fillova, shkoja në për miqe, në për shokja, u futa te Pekomeri. Shkoja te Pekomeri, kjo që koha, punova drejtor. Falimitove më aty, shkoja ke një tjetër, te, a i bënde dyrët blinduara. Edhe a i më vuri teknolog, dhe i. Unë inxinjerës kam qëtë, pa punë inxinjerit kam bërë. A kuptonë, edhe në Itali, punë inxinjerit kam bërë. Si kundër punë e përkthysit. Unë për spanjisht nuk dhash do të provim. Po spanjisht unë kam punuar. Pra unë kam punuar në këtë sistem ku kam dashur. Sa vjeç jeni? Unë jam 71. I ri jeni? Ë? I ri jeni për të shkruar libra, ka akoma për të bërë. Ku e di unë, me këtë gjë kam shkruar, kjo mase do shumë për ta shumë. Ka dhe filozofi brenda. Për shembull, një ditë ishim në një promovim libri dhe një pedagog ngrihet aty dhe foli për lirinë. Foli sa foli, liria është e para në me leje përso të bëj pyetje. Ta bëj pyetje, nuk ishtë një dorë. Pyetje, nuk ka pyetje të keqe, ka përgjigje të keqe. Pyetje të keqe nuk ka, ka përgjigje të keqe. Edhe unë i thash atia, profesor, nuk është liria e para. Sepse unë të bëj ty pyetje dhe ti duhet me apësh përgjigje. I thash, kush e prodhoi lirin? Kush e polli lirin? Nga vjen liria? Liria vjen nga lufta. Liria vjen dhe nga marrëdhënia. Në rase nga lufta neve, fitojmë lirin, me shtetin që kemi luftuar, ngelemi armik. Me Serbin neve, kemi fituar lirin, po Serbin e kemi shtet armik, ta themi, se me poplën s'kemi në i mëri. Me shtetin. Kurse me bardhëne, që ndodhi në dhjetën? I thash, nuk u vrasë njëri. Nuk u vrasë njëri. Nuk u bën luft. Por a muri Berlinit, kush e rëzonte lullë? A kishte ushtri në botë a rëzonte? E rëzoj marrëdhënia. Është e para marrëdhënia, profesor, nuk është liria, po lë gjysmore këtu e ke gabimi. Edhe gjithë rrokitën duart. Të ka bërë keq kjo fakti që ke pyetur gjithmonë? Jo, kam ndier
Ku di unë njeriu duhet i japi kombit, jo të marrë. Se të marrësh, njeriu merë, po dhe vdes. Dhe vdes. Kurse njeriu kur jep, nuk vdes. Nuk vdes. Ne s'na ka vdekur Skënderbeu, ne s'na ka vdekur Nën Tereza, ne s'na ka vdekur plot e plot. Pse nuk vdesin? Nuk vdesin sepse kanë dhënë. Kush merë, vdes. Vdes. Nuk po themi të marrësh bukën e përditshme se njeriu do rron dhe qeni sot. Problemi është javësh. Edhe ideja për të dhënë është pikërisht kjo. Unë kam kërkuar. Kjo është lufta që mund të bëj unë. Si thot presidenti i Amerikës, mos pyesni thot çfarë mund të japim ne ju, po çfarë ju bëni për shtetin. Prandaj është shkruar atë libër. Edhe marrëdhënia është trajtuar. Marrëdhënia është ajo që të krijon punë në fushën ekonomike, Rudina. Me anë marrëdhënia të krijon punë pa fund. Unë këtu, para te, ja sa vënde punë do hapë të shti. Me marrëdhënien, e kam fjallën prapë. Në rrasë e ne ndjeri një ligjë vetëm, një ligjë. Dalohet makinat në qytetin e Tiranës dhe në gjithë Shqipëri të ndalohet të parkojnë në trotuar. Qa do bëjnë? Të gjithë do vend futen në garasht, me përmjet ti ligji. Sa vënde punë hapen? Do hapen garashte, do hapen, do kërkojnë në roje, apo jo, do paguen lek. Sa vënde punë mund të hapen? Sa? Duan mira garashte, duan që të futin gjithë të vetura. Ja u hap një. 100.000. Shqipëri mund të hapen 100.000 garashte. Ka ligje prodhë, unë kam nëzjerë prodhë. Vazhdojnë mendonë si mund të përmirsohet Shqipëria, si mund të zhvillohet. Po, është fare kollat. Mendonë, ti mendonë për këtë. Është, e di si është puna. E gjithë e keqja e madhe e njerëzimit sot, është sepse njerëzit mundohet të ndryshën shëqërinë. është gabimi madhe. Shëqëria nuk ekziston. Shëqëria është ebër. Si që quhet patatja, domatja, është edhe fjala shëqëri. Është një fjalë. Ti kur nuk takon shoqërin t'i japësh dorën. Nuk e pyet shoqërin si jemi shtet, shoqërin si jemi shtet. Nuk e bën punë. Po, individin po. E keqja e madhe është se ne kërkojmë pikërisht këtë që s'ekziston, kërkojmë ta ndryshojmë. Ne duhet ndryshojmë individin. Unë, ti. Ne duhet ndryshojmë. Edhe kjo është gjë e thjeshtë fare. Sepse në rast se ti del në rrugë dhe bën një krengritje, do dali policia, luftoi, bën çfarë bëre këtu, rrëmuj një çorap bëre. Kurse kur ti ndryshon individin, s'ka as revolucion as gjë. Ndryshon individin, ndryshon shoqërinë, ndryshon e tërë. Me kë flisni tani, me kë komunikoni, me kë rini që i tregoni çfarë mendoni, me kë debatoni, me miq, me të afërm, me plot miq, me plot me poet shumë, ndjek shumë këtë promovimet e librave. I pëlqen, i pëlqej, më pëlqen çfarë libri del i pari, kështu koha, sepse si të duket Shqipëria e 2022-shit? Valla është një është një fatkeqësi e madhe që ne jemi pjesëtar të kësaj rrëmuje. Që kam thënë në libër, ne jemi para faktit që na vjedhën nga dy anët, edhe buxheti si buxhet, por edhe pasuria si pasuri. A kupton? Ne nuk ka ekonomist në Shqipëri që ta ndaloj. Për shembull, si mundet të shesësh pusin? Në vend që mund të shesim naftën. Këtë do i të pyesësh në rrugë, biles, ja kam bërë këtë pyetje Edi Ramës, sepse ai flet në Facebook. U jep për jetë. I ka shkruar në Facebook. I shkruaj edhe ishte një lëvizje shau e bukur. I bëra, i dha shtorën për ta kapur matë. Edhe unë, pyetja e parë ishte kjo, dhënjatorës, kjo që po them. Pyetja e parë ishte, këshisni ju zoti kryeminist? Pemën apo frutin? Në sekondë erdhi përgjigja. Fruti, dhe, la bëri. O, pyetja dytë. I thash, po pse shisni pusin dhe jo naftën? Përgjigja ti si gjithmonë, si njeri që nuk ka vendin aty ku është, si njeri që vjen nga rruga, dhe zakonisht ata që vjen nga rruga në rrugë përfundojnë, përgjigja ishte, la, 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 la. Edhe mbas një jave, e kam dëgjuar, më ka dhënë përgjigje në një foltor ku foli, tha, ne këto mësime e kemi e këto do zbatojmë. Në me thënë, neve e kemi gabim, e kemi mirë, ne do i zbatojmë të që janë gabim. Po, kush po vuan?
Neve po shkojmë. Pse Rama vjen nga rruga? Nga rruga vjen sepse emigrant ka qenë tek e fundit. Nuk është se po vjen nga radhë intelektuale, ka qenë për shembull diku po diun intelektual i Mirfield. Intelektual ka qenë, me çmaj mendun shkruante, ishte piktor. Nëse po. Jo, okay, ju keni ndivën. Jo, unë e nis me faktin kështu që emigrant kam qenë dhe unë, kupton? Po nuk pretendoj se edhe kur kam edhe në libër që kam shkruar, edhe për shkruar që nuk ta konte mua ta bëja këtë libër. Kam pritur shumë ta bërin të tjerët, sepse ka shumë më ditur se unë. Po në fund fundit dashuria për atë dheun, tek e shoh që s'po kujtohen për gjëra që janë kaq të thjeshta. Pse po sa shkruaj unë? Duke vënë fakte dhe prova, unë kam debat me pedagogët e ekonomikut këtu. Debat. Me emra. Kur ai ka thënë kështu, unë jam kundërvend. Ç'është kjo 4%? Rritje 4%. Ku 4%? Po i ke futur ti këto vila që krijon, këto pallate që bëjnë këta? Këto i ke futur në inventar? Ku jeton? Ë? Ku jeton vet? Po unë si të thash, bleva tokë dhe bëra një ndërtesë timen. Ndërtova një gjë tënde. Ndërtova. Me synimin për të kam bërë shumë biznese gjatë kohës sepse të detyron, dështon njëna dhe hapshi tjetër. Po si që dorë nga biznesi? Po, si që dorë nga biznesi, gjithmonë kështu. Për shembull, erdhi një periudhë që kisha tre biznese, edhe aluminin, edhe dyqan ushqimor me shumic, edhe... Të dali kush dali? Edhe kopësht. Edhe kopësht? Edhe kopësht. Edhe nga, më e bukra nga këtëra, rezultoj kopësht. Oh. Se të merresh me fëmijët, është bot e veçantë, do me thënë. Fëmija është i atill, do me thënë që nuk mund të shtirësht e këfëmija. Në rrasë e do, a i të kupton që ti e do. Në rrasë e ti se do, po i thua të keqen kot, pashkak, mund t'i gjuash dhe me shpullë si që ka ndodhur, a këta fëmija e dalon me njëherë, e nuk ta afrohet. A kupton? Edhe unë djejnë dashurit pa parë, drejtori, ma bëshin, më kapshin për qafin, gjithë vini ka mrapa. Ju flisja spanjisht atyre, mi po dhe fëmijët e dinin spanjisht edhe kur vinin, aty fëmijët flisnin me ta edhe spanjisht, i thosha vetëm spanjisht do flisnin, edhe fillon të akuptonin. Po politikisht tani, shkon për shembull kur ka Foltore Berisha, të pëlqen të shkosh? Jo, ose te Basha? Jo, jo, as, jo fare, as, nuk të pëlqen. Nuk fare, është. Nuk, do vetëm Facebook. Është ofendim personaliteti, do të thonë njeriu të merr të shkojmë pas një personi. Është si më thon tufa, e uqërve, e ka një kokë, e mbas atij ecin gjithë. Edhe kur kapin predën, ç'a ndodh? Ata të kreut e hanë shpejt e shpejt. S'ngele gjë për këta mrapa. Këta tash i shkojnë ka mrapa se mos hanë herën tjetër. Po gjithmonë preda e hanë ata të parë dhe me partit shumë do. Njerëzit shkojnë nga mrapa sepse dersa nëse nuk ka gjatë atë hanë njëri tjetrin. Hanë njëri tjetrin. Dhe ç'a ndodh? Ata shkojnë nga mrapa duke humbur personalitetin dhe më vjen keq që mbrapa partive, jo mas, s'po zëmë e mra fare ngoj, po mbrapa partive të shkoj një profesor, një doktor. Më duan të hanë? Nuk e di, në më dhe njeri u është i prirë që të shkoj mbas, është i prirë të shkoj mbas interesit. është e natyrshme, a kupton? Po, si që thash, njeri u duhet jetë eruan dignitetit, e ruan dinjitetin, e ruan personalitetin, a kudon, për veten e tia, por edhe për kombin, edhe për mikun, edhe për shokun. Duar sepse... di ke vrarë kur ke bunuar? Jo. Shkoj thonjë. Këtë e kam vrarë. E ke vrarë në punë? E kam vrarë në punë. E kam vrarë tani, shpejt. E ke vrarë tani, pëse vazhdo në punë? Vazhdoj punë. E ka djali një repartë, edhe mundohemi ta fugjizojmë, po ja të shikojmë. Historia e Astritit është historia e Shqipërisë. E kemi të gjithë një histori të tillë. Unë i kam bërë ftesë që kush ka dëshirë të ndajë historinë e tij, le ta bëjmë në Shqip. Copsa do të bëhet mozaiku i gjithës. Vetëm kur të fillojmë të jemi të ndershëm dhe të tregojmë me ndershmëri historinë tonë. Kush ishim? Çfarë bëm? Dhe ku duam të shkojmë? Vetëm atëherë mund të vështëm të ecim. Nuk është e thënë që historia jonë të jetë e drejtë apo e gabuar, rëndësia të jetë jotja. Çdo histori që është jotja është e ndershme gjithmonë. Unë i përgjigja më njëherë po. Astritit më tha, po mirë, edhe unë kam një histori dhe dua ta ndaj me ty. I thash më njëherë hajde. Falenderoj shumë që më zgjodhe. Faleminderit, ja ky është libri që ky është libri. Shteti i popullit pa parti. Sepse kjo histori
thuhet këtu për një orë, por shkruhet shumë kohë duhet të jetë dashur për ta shkruar. Për ta shkruar për dashur 6 muaj, më nxiti një shok i cili punonte në Kanada. Të tha shkruaj. Edhe më tha, nuk e ke me shpivotuse, e ke printuar, e ke bërë gjatë pandemisë. E bëra te kjo dhe në fakt shumë gabime ortografike dhe edhe drejtshkimore ka. Ku e ke çuar tani? Po te fast print. Jo, e kuptoj, ku e shet? Ku si shitet? Në librari? Në librari, ke Albania është për shembull. Ke ajo, në këtu në qendër, ke aji... Shumë mirë. Këtu është historia dhe Astritit dhe Gramozit. Dhe Gramozit, ma shumë. Janë të këshu jemi ne. Na ka detyruar jeta të kemi shumë identitete, shumë fytyra, shumë nevoja. Dhe asnjëherë askush s'ka pasur kohë të flasë për veten, aq shumë ngjarje na ka ndodhur. Tani ka ardhur koha që duhet të flasim. Prandaj u ftoi ta bëjmë këtë në Shqip. Kishte edhe njëri tjetër që më mori nga Shtetet e Bashkuara, dhe më tha, unë jetoj në Amerikë, mendoj që ka ardhur koha të flas. Dhe ai ishte biznesmen atje, kam përshtypjen se nuk u serua mirë, dhe në momentin thotë, sa të detyrohem. Tash unë nuk marr para që të dëgjoj. Dhe kjo është e vërtet. Marë vetëm knajsi, sepse kjo është mënyra ime për të shërbyer. Faleminderit vetë. Faleminderit juve. Gjithë mirat. Ju ftoj në çdo kohë të regjistrojmë së bashku biseda ku flasim. Ku flasim për atë që mendojmë, ku flasim për Shqipërinë. Dhe këtë do ta ndërthurim me aktualitetin, sepse nuk do ikim kur asaj që ndodh tani. Për të vazhduar me atë çfarë ka ndodhur dhe sidomos me atë çfarë pritet të ndodhë në këtë vend. Faleminderit, të takohemi nesër përsëri në Shqipëri.